Përkesoj shëndeti 7 grevizve turisë, 2 grevizet e moshuar, 81 vjeçari Lavdosh Beqo dhe 75 vjeçari Ramazan Spaiu kanë shfaqur shqetësime të shumta shëndetësore, por ishi përndjekur i Spaiu është në gjendje më kritike. Megjithatë, 75 vjeçari refuzon të shkojë në spital pasi me dalje nga greva, ai nuk do të lejohet më nga policia të rikthehet ngujimit, ashtu siç u veprua me grevizët e tjerë. Në ditën e 28 ngujimit, situata përreth grevës ka qenë e qetë. Forcat policore vijojnë të mbikëqyrin çdo lëvizje në sipërfaqen e rrethuar. Madje sot jo vetëm familjarët nuk janë lejuar të hyjnë, por as koordinatori i grevës. Të vendosur në vijimin e protestës në emër të grevizëve, koordinatori Skënder Tufa ka kërkuar ndihmën e ndërkombëtarëve për zhvendosjen e grevës në një prej ambienteve të ambasadave tuaja në Tiranë. Ju lutemi na mbroni në mënyrë të drejtpërdrejtë jetën dhe nëse ka mundësi na bëni të mundur mbarvajtjen e kësaj jete, kësaj greve në mënyrë të rregullt, në mënyrë ligjore, po pat mundësi na hapni cila ambasad, ta hapi vendin, ne jemi gati të shkëputim gjithë këtu dhe ta zhvendosim grevën brenda një institucioni të ambasadës sepse nuk kemi besim fare nga jo nga drejtësia shqiptare, po as nga policia. Pas mesnatës, në orët e para të mëngjesit, Skënder Tufa ka debatuar me një prej shefave të policisë, pasi ky fundit ka ndaluar hyrjen e tij në ambientet e grevës. Ndërkohë, Skënder Tufa i ka drejtuar një letër avokatit të popullit, pasi sipas tij, ai dhe familja është kërcënuar me jetë nga efektivi policisë.